Vetë vetë në teren në rrugën Korçë Qersek për të paraqitur shëmbjen e dytë, ndërkohë nga ana tjetër keni hedhur akuza për rrugën e Arbrit, e cila është një tjetër rrugë problematike, apo edhe për rrugë tjera të cilat kanë nisur prej vitesh por që nuk kanë mbaruar. Sa i takon jetës parlamentare tashmë që është rikthyer normalitetit, a kanë plan deputetët e Partisë së Lirisë të kërkojnë interpelancë apo llogari sa i takon abuzimeve që po thoni se ndodhin në rrugë? Për t'i kërkuar ministres e linjës interpelancë? Pasi diskutim për rrugën Korçë Qersek, do të ketë një interpelancë të posaçme, edhe do të shohim mundësit edhe për shumë çështje tjera, por ju dini që Partia e Lirisë ka qenë mjaft aktive, jo vetëm në denoncimin e këtij fenomeni, por edhe në shumë denoncime të bëra në SPAK, apo në institucionet e drejtësisë, ashtu si kurse ju e dini se Partia e Lirisë ka qenë viktima kryesore e lojrave dhe e të ashtuquruar reforma zgjedhore, duke patur një përfaqësim krejt shproporcional në raport me përkrajen që ajo ka patur edhe që ka, por është një fakt gjithashtu që deputetët e Partisë Lirisë kanë qenë dhe rezultojnë të jenë deputetët më aktiv në kuvendin e Shqipërisë përsa i takon propozimit të projektligjeve, të propozimit të amendamenteve, të diskutimeve apo të interpelancave. Kështu që edhe njëherë për të përgjigjur pyetjes tuaj, me njëherë do të ketë për rrugën Korçë Qersek një interpelancë nga ana e deputetëve të Partisë së Lirisë. Dhe pyetja e fundit, si e shikoni tentativën për ta kthyer alb kontrollin nga një shoqëri aksionere në një agjenci shtetërore? Kjo është një përpjekje për të fshehur përgjegjësitë penale të Edi Ramës dhe gjithë atyre të cilët të përzun në mënyrë të dhunshme Beketin, në kundërshtim me të gjitha ligjet, në kundërshtim me të gjitha garancitë ligjore që ky investitor kishte marrë nga shteti shqiptar për investimet që ai kishte bërë. Dhe është një përpjekje për të fshehur faktin që është Edi Rama përgjegjësi kryesor që po penalizohet qytetari shqiptar, taksapaguesi shqiptar, sepse bllokimi këtyre llogarive të alb kontrollit të jashtë vendit si rezultat i vendimit të gjykatave ndërkombëtare, të cilat nuk i kontrollon dot Edi Rama siç i kontrollon këtu, pa dyshim që nuk mundet kursesi të fshihet me këto manovra. Por do të diskutohet kjo çështje në parlament dhe besoj se të qëndrimet do të jenë edhe më të qarta, edhe më kompetente kur të vijë ky projekt ligj. Faleminderit.